dua të shpjegoj pak më shumë këtë pjesë në shkollimit që gjithmonë preke. Dhe sa herë që më përmendet kam këtë shpërthimin. Atëherë, atë pjesën e shkollimit unë nuk e kuptoj pse gjithë e përmendin sikur unë dua të ul tjerët, kur unë nuk e kam bërë asnjëherë. Unë thjesht ndiem krenare për shkollimin që unë kam bërë. Dhe për gjithë sakrificat, ndjes se jam shumë emocionuar tani. Dhe për gjithë sakrificat që unë kam pasur. Ju nuk e dini, çdo thotë të përballoj një femër e vetme, shkoj në një... A e se të shekëm bërë rukë të këpa, he? Vetë një mënyrë për të zbutë. Na po, bini pak ujtë, pim pak ujtë, se në tha fyti. O, Gjulio. Me Vlani nuk e di se gjithë thotë, që kam bërë unë 4 vite. Me Vlani, kur ka ikë në emigrim, me Vlani ti... 4 vite, unë kam pas sakrificat, dhe ti si emigrant duhet më kuptosh shumë më mjesë gjithë. Sta ka ofendu kur shkollës, sta ka prekush. Dhe gjo, fakti që ti e përmend si kur unë qesë mund të për dy pare shkollë që kam bërë. Vetëm sepse unë jam krenare. Vetëm sepse unë jam krenare për atë shkollë që kam bërë. E ndjej vetën që të qaj me vlanë dhe nuk më kontrolën do të ti. Jo, jo, për bom ndje mund fajta di se të kem përmend shkollët. Unë duhet t'ja bëjë gjithve të qartë që fakti që unë ndjem shumë krenare që kam bërë atë shkollës sepse jam larguar 18 vjeç nga shtëpia. Por një jetë më të mirë, si gjithë. Dhe në ato 4 vite unë kam sakrifikuar kaq shumë, kohën time, dashur edhe të përjetoja një dashuri që ju tjerë në base e keni pas mundësin që ta përjetoni. Zgjedhja jonë, në jadë zgjedhja jo të maj vajsë. Jo, nuk është zgjedhja ime në momentin që unë duhet punoj nga më gjesi dhe rindarë, që të siguroja vetën dhe jetesën time dhe mos të bia familjes time në qafë. Lejët foli të shqybur. Jo, nuk i lejoj që ta jenë gjë në thella. Duhet përbaloj aracizmin e një pas njëshëm, deri tek unë kam jetuar në konvikt me 6 vajzë ndonë. Dhe dherët e kato vajzaj që në qofë se ti nuk u tërgoj e fort, do flien koridorës e jashtë konviktit. Po ti nuk i di këto gjëra dhe unë vje shumë keshë që ti i ke marë pjesën ti me të shkollime dhe përmënd kaq shëmtuar si ku unë do ullë ndo i person tjetër këtu për shkollimin tim. Unë e kam bërë atë shkollë dhe unë e kam bërë për vetën time dhe jo për të ullur asë kënd tjetër. Dakord? Dhe mua vjen shumë keshë që ju mund thoni, okej, dakor, ke shkuar për shkollësin dhe nuk është një dhimbje ka që madhe, po ashtu si që ke dhimbje ti nga emigrimi, apo ashtu si që mund ke dhimbje dikush tjetër që mund tjetë lethemi për dikë tjetër një gjysh shumë e vogël, për mua kjo ka lënë një shenjë në zemën time, ato 4 vite në mani, që unë nuk do i haroj kur, dhe unë gjithmonë do jem shumë e preku në momenti që do më preket shkollime. Sepse i kam bërë ato gjëra me shumë sakrifica, ku zgjoja në gjashtë mëngjesit, shkoja punoja, shkoja pastaj në konservator, studioja për 6 orë të tëra në këmbë violin, që të merra atë 10-ën që doja unë. Shumë bukur sakrifice për jetën tatë, po shikim bosh sakrifice për mund. Dhe për të parë sa do pak krenarinë sy të prindërve të mi që kanë sakrifikuar gjithë jetën e tyre për të më ofruar mua një jetesë më të mirë. Kaq me Blan. Dhe më vjen shumë keq, më vjen shumë keq që ti nuk ke as dinjitetin, kërkosh falje për atë që më the mua për shkollimin, se nuk kam ardhur këtu që të krenohem, që të të urtyr për shkollimin tim. Mua vjen vërtet shumë keq. Nuk i kërkom falje. I kërkom falje me Blan. Kjo takim është bërë për para se unë t'i kërkoja falje me Lisës. Dhe i kam kërkuar falje. Që është gjo normale, këtë dy klasë shkollë ma tepër, se unë duhet me të kërku falje. A mi thot tjetërës ofendime për moralin, e për jetën e saj, se që abone nuk është problem. Me Vlan, kjo ishte një takim mes nesh të dysh, dhe se si jam cilur me ty, apo se si isha me Melisën. Me Melisën, unë kërkova falje për atë, atëre kërë kam kërkuar, kërë ndjeva të nevojshme. Edhe unë kërë të ndjeve kërkoj falje.